Atëherë Shqipëria është një vend me biodiversitet të pasur, një prej vendeve më të rëndësishme në Europë për sa i përket mjedisit natyror. Një vend i vogël, por me një pasuri të madhe. Që në lashtësi, banorët e këtyre trojeve kanë ruajtur dhe mbrojtur mjedisin natyror. Dhe si shpërblim, natyra i ka falur atyre toka pjellore, kullotat e gjëra për bakteritë e tyre dhe benefitet e tjera që i kanë ndihmuar ata në mbijetesën e tyre. Për ruajtjen dhe mbrojtjen e faunës së egër, por edhe habitateve, është krijuar 10 zona të mbrojtura, ku në vendin tonë përbën rreth 20% të sipërfaqes së vendit. Ato na sigurojnë benefite të rëndësishme për mbijetesën tonë, si ujë të pasur, prodhim të bollshëm, ushim. Zona kompleksi ligatinor Vjosa-Narta është një prej këtyre zonave të mbrojtura, e njohur ndryshe si peizazhi mbrojtur Vjosa-Narta, i shpallur në vitin 2004, dhe është një kompleks me vlera të larta biologjike, historike, kulturore, arkeologjike gjithashtu, në të gjithë vendin tonë, por jo vetëm. Ky peizazh i mbrojtur, ky kompleks ligatinor, ka vlera të larta natyrore dhe strehon gjithashtu një shumëllojshmëri të faunës së egër dhe ka habitate të rëndësishme në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar. Veç rëndësisë kombëtare, e cila është një peizazh i mbrojtur, kjo zonë njihet për vlerat e saj biologjike edhe në nivel ndërkombëtar. Dhe është pjesë e gati të gjitha rrjeteve ekologjike që ajo mund të jetë. Siç është zona njihet ndryshe si zonë e rëndësishme për shpendët, IBA, Important Bird Area. Zona njihet ndryshe si zonë e rëndësishme për bimët, gjithashtu. Zona njihet ndryshe si zonë e rëndësishme ose kyç për biodiversitetin. Është e shpallur si zonë emerald, por gjithashtu plotëson kriteret e zonës Ramsar. Pra është përveç rëndësisë së saj në nivel kombëtar, është edhe e rëndësishme në nivel ndërkombëtar. Më tej zona peizazhi mbrojtur Vjosa-Narta është pjesë e korridorit shtektues Adriatic flyway, një zonë shumë rëndësishme shtektimi për shpendët. Në qoftë se mund të fokusohemi vetëm te shpendët, zona përmban rreth ose më shumë se 220 lloje shpendësh dhe është faktor shumë rëndësishëm për shpendët dimrues, për shpendët folëzues, por jo vetëm për shpendët. Në zonë ka dhe gjallësa të tjera të cilat janë të rëndësishme, ku mund të përmendim për shembull prezencën e çakallit ose breshkën, folëzimin e breshkave të detit, gjithashtu prezencën e llojeve endemike, prej tyre është bretkosa shqiptare. Nisur nga kjo, zona peizazhi mbrojtur Vjosa-Narta është pjesë integrale e zonave të mbrojtura dhe nuk mund të konsiderohet si një zonë e coptuar, por në bashkëveprim ajo bashkëvepron me zonat e tjera. Konkretisht një prej tyre është parku kombëtar Divja Karavasta, të cilët shërbejnë, janë zona që shpendët i përdorin për shtektimin e tyre të vogël. Ndonë se kjo zonë është kaq e rëndësishme në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar, ajo cënohet nga ndërtime ose infrastruktura gri të ndryshme, si që është turizmi masiv ose ndërtimet masive të cilat planifikohen, gjuhetia e palishme, ndotja e ujit, e të tjerë.